këta mund të vazhdojnë këtë lloj aksioni, por nëse kanë 10.000 vet atje jashtë gardit, atëre kthehet gjëja në serioze dhe jo në teatr. Kështu që në këtë kuptim, dhe e dyta nuk kanë ka hipokrizi. Ka hipokrizi kjo luftë kaq e ashpër që i het edhe benzinë gjoja Edi Rama. Pse është hipokrizi? Është hipokrizi sepse këta vetëm para 2 muajsh bashkë në parlament me të qeshura duke u përqafuar të vetë me larmë që kishin që mund të mbanin peng parlamentin, se ju a ka dhe kushtetuta, që është votimi cilësuar i dy, edhe i amnistisë, po sidomos i kodit zgjedhor, ta vajtën u përqafuar edhe i bën bashkë mbyllën listat dhe nuk futën as këto që po i vuajnë gjojnë të një. Mirë, ta bëjmë diskutim, Poli, mos i themi dhe nuk futën as dënyri. Ta bëjmë diskutim. U futëm në politik tani, u futëm në politik. Tani vetëm Zoti Baçi. Po, e ka Zoti Baçi strategji, e keni zgjedhur vetë, apo nuk vinë njerëzit? Është drejta e çdo analisti që të ketë këndvështrimin e vetë mbi zhvillimet politike, absolutisht nuk ka hejt kusht të drejten. Por, kur themi, unë po e nisë nga fundi, kur tha Poli që këta bashkëpunuan dhe ishin në marveshje që miratuan kodin zgjedhor dhe amnistin penale. Dhe kjo të regon, tha që kanë pasur një marveshje, por vete, tha, përsëri nuk arritën dhe nuk futën dhe këto të tjera, tha që mos kishin këto probleme. Pra, e rëzon vete atë kjo thot, se po tishtë se kishte një marveshje, po morë ngule shkëmb që Ervin Saljani mos të vinte në burg si një denoncus nga më të fortët e Partisë Demokratike se denoncoj një trafikant droge dhe përfundoj në burgun e Fierit, dhe mund të kishim negociuar në kjo se ishte marveshje për lirimin e ti, për amnistin me të, ose për amnisti për kryetarin e Partisë Demokratike. Ta nxirrim nga isiklet që është Partia Demokratike, jo Sali Berisha, që ka një vit i arrestuar dhe i përgatitet një dosje falso për ta çuar në gjykat. Pra, vetë këto rëzohen që nuk kanë qenë këto arsujet e një marreshje, por ajo që ne kemi spjeguar disa herë, për kodin zgjedhor ka qenë vota e diasporës dhe emigrantëve, dhe për mos të penguar votimin e diasporës dhe emigrantëve, ne pranuam që të miratojë një kod zgjedhor të arnohej as pak i mirë për mendimin tim personal, po për të detyruar nga kushtet që ishim. Pra parë në këtë këndvështrim nuk besoj unë se opozita tashmë është opozita e para 4 viteve, po është një opozit tjetër e ngritur në nivelin e të bërit opozit, se është një opozit që operon në aksionin e saj politik në kushte shumë të vështira dhe në situata krejtë veçanta, me kryetar partijet të arrestuar, të burgosur politikisht, me deputet të burgosur politikisht, me deputet që vihen në nëhetim, me deputet që përjashtohen nga parlamenti se do